Enti Kombëtari I Banesave do të ndërtojë në Shkoder një bllok banesash sociale. Për këtë do të bashkëpunohet me bashkinë, pasi duhet siguruar më parë sheshje ndërtimit. Drejtori përgjithshëm I këtij enti Stefan Çipa ishte për këtë problem në Shkoder dhe në bashkëpunim me kryebashkiakun Benet Beci dhe drejtorin rajonale të entit banesave Eva Luli, inspektuan disa mjedise ku mund të ndërtohet bllokui I banesave sociale për të pastrehet në qytetin e Shkodrës. Për bashkëpunimit të figuar tashmë me disa entë kombëtar banesave dhe tekstojnë që kemi këtu në Shkodër me bashkinë e Shkodrës, mendojnë që të fillojmë në të zonë urbane, të fillojmë ndërtimin e banesave me kosto të ullët në përmjet të entë kombëtar banesave. Me këllim që ne të fillojmë sa më shpejt për të ndërtuar fillimisht banesën e parë gjashkaqe në qytetin e Shkodrës, dhe pasaj për të vazhduar dhe me banesat të tjera. Jam shumë I kënaqur që na përgjigj me një herë drejtori edhe enti banesave, ka qenë një kërkes edhe më hershme e entit banesave dhe drejtorit për të pas mundësi për të ndërhyrë në Shkodër. Kësa të radhe ishim ne që I kemi kërkuar, kemi përgatit gjithë dokumentacionin, njëkohësisht edhe vendin që po e inspektojmë sot. Është prioritet për bashkinë Shkodrës, është prioritet për mua, është problem që duhet zgjidhur çështja e strehimit të pastreve dhe ndërtesat sociale janë një mundësi shumë e mirë që ofron ky institucion për bashkinë Shkodrës. Këto janë dy modele, dy standarde, është një 6-kat dhe një model 8-kat që janë aplikuar. Shumë e rëndësishme është që katet e para mund të përdoren për nevoja sociale, kopshte edhe që ka nevojë bashkia. Ka qenë një nga sfidat e mia ndërtimi I banesave sociale, duke ditë që numri I pastreve në Shkodër është I konsiderueshëm dhe ka të paktën 3 vjet që jam edhe me drejtorin kena ardhur disa herë, kena bërë takimet edhe me kryetarët e mëparshëm dhe nuk u arrit ofrimi I një sheshi ndërtimi nga ana bashkisë. Sinqerisht jam shumë I lumtur sot që ti ofrohet të pastreve të Shkodrës ndërtimin ty në banesave. Ndër më të përshtatshmet është një bllok me banesa sociale në Shkodër, rezulton në zonën e afërsisë të ish fermentimit të duhanit, por inspektimi nuk përjashton as zonat e tjera. Në qytetin e Shkodrës janë rreth 50 godina të ish ndërmarrjeve të para viteve 90, të kthyera në gërmadha pasi nuk është kujdesur njëri për to gjatë 32 viteve, por që sheshet e tyre shumë mirë mund të shfrytëzohen për ndërtime publike.